Në Shqipëri, bujësia po kthehet gjithnjë më shumë në një nga sektorët prioritar të ekonomisë. Specialistët thonë se bujësia kërkon mbështetje më të madhe financiare nga shteti, dhe si orientimi drejt traditës dhe prodhimeve bio do të krijonte fermerëve mundësinë për të konkuruar në tregjet evropiane. Korrespondenti Pullum Sulo ka përgatitur kronikën. Me gjithë vështirësitë, në Shqipëri bujësia po shndërrohet me shpejtësi në një nga sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë vendase. Kjo jo vetëm për hapësirën që ajo zën në tregun vendas, por edhe eksportet gjithnjë në rritje, si në tregun rajonal ashtu dhe në atë evropian. Specialisti i njohur i bujësisë Idris Gjomara thosë se fermeri shqiptar ka nevojë për më shumë informacion dhe për këtë ai sapo ka botuar almanakun e fermerit shqiptar, kjo nxitur nga përvoja amerikane. Ne jam ekzituar ose ngacmuar nga almanaku i fermerit që botohet në Amerikë që nga 1818, me thonë të shikoni këtu, edhe nga të smim këto, me thonë dhe deshat një farë për mbledhje, thonë nuk kom thonë në gjatë diska shumë, por a i libër ka një emërtim, por në fakt autorët atë i libër janë të gjithë brezat, specialistët, fermerët, të gjithë të tjirë, me thonë që janë pjestarë ose autorët të i libëri. Tradita dhe tjetë pjesë e marketingu, nga ka ardhur këj nga Dugajgjini, ose këj produkt, ose nga i zone e Mokrës, ose në tjetër, me thanë, për të transmituar, për të cilur, për të ke blerë si që është, me thanë, pjesë. Kjo është edhe një që nga qëllimet e librit. Për specialistin Zevgjetja, bujësia shqiptare ka nevojë për më shumë financime, jo vetëm për të përmirësuar teknologjinë dhe marketingun, por edhe për të rritur prodhimin për eksport. Qipëria ka shumë problematika dhe nuk ka ardhur akoma rralla e bujqësisë, megjithëse qeveritë e shohin si prioritet. Urojmë shumë që prioriteti të jetë i shprehur edhe me para, me mbështetje financiare, sepse në kapitalizëm ajo që e lëviz më shumë një problematik është pikërisht financimi, por pastaj duhet edhe kontributi i gjithëve. Përfshija më mirë specialistëve, fondet e BE-s që pritet më një herë pas pranimit kandidat pranëtar, edhe kontributi i gjithë secilit. Shqipëria ka një pozicion të favorshëm gjeografik për zhvillimin e bujqësisë, gjë që sipas specialistit të njohur të bujqësisë Profesor Ahmet Oses, duhet shfrytzuar më mirë nga fermerët për të dalë në tregun vendas dhe të huaj me prodhime të pastra bio. Ne duhet të shfrytëzojmë gjithë këto tregus që i kemi të dhënë nga natyra me qëllim që t'i bëjmë këto dobishim për t'i përdorë njeriu. E dyta është që ne të vazhdojmë me prodhime të pastërta, domethënë të traditës. Për arsye se sot nuk është vështirë për të marrë një rendiment të lartë, por rendimenti i lartë ka edhe faturën, për arsye se ato kanë kimikate, kanë gjëra që nuk janë të pranueshme nga zhvillimi normal i njeriu. Kurse ne në traditën tonë kemi 7000 vjet që ushtrojmë bujqësinë dhe nuk kemi pas asnjëherë pasojë. Kjo tregon se prodhimet tona po të vihen në treg, jo vetëm që na shërbejnë, po do të shërbejnë edhe miqve tonë dhe tregut që do të ishte i lidhur me prodhimin tonë. Gjatë 20 viteve të fundit, fermerët shqiptar janë mbështetur me grante në rritje, si nga qeveria shqiptare ashtu edhe nga fondet e Bashkimit Evropian. Por problemet e pronësisë mi tokën, për masat e vogla të fermave bujqësore dhe shpërndarja tyre, si dhe niveli ende i ullët i përpunimit, kontrollit të cilësisë dhe marketingu të produkteve bujqësore, vazhdojnë të jenë pengesë për fermerët shqiptar. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.